Shtresave. Ndërtuaj si ti janë ankuar Ministri të Financave lidhur me ligjin e fundit të miratuar nga kuvendi për strehimin social, i cili parashikon që 3% të objektit t'u avë në dispozicion shtresave vulnerabël të shoqërisë. Kompanitë e kanë konsideruar këtë ligj si të padrejtë që rëndon më tej sektorin dhe e kërkuan anullimin e tij. Por për ministrin, ky ligj është një kontribut social. Jo në sektorin ndërtimit, mendoj që është sektori më i diskriminuar. Ju sapo keni miratuar një ligj që keni fut 3% për çdo iniciativë që kërkon të ndërtojë mbi 2000 metra. Realisht nuk arrim ta kuptojmë dhe nuk ka. Sado që mundohemi, tulemi me njëri tjetrin dhe diskutojmë. Ku është sensi logjik? T'japish 3% të ndërtimit. Nëse ti bën një kërkesë për të ndërtuar, kjo është totalisht e papranueshme. Duke zbatuar të gjitha rregullat, ligjet, intensitetin apo dhe kushtet që përcakton urbanistika, dhe ti duhet të paguash mbi 2000 metra 3%, realisht nuk e imagjinoj dot. Kjo është edhe shkelje kushtetuese. Për sa i përket 3%-it, sigurisht që jemi referuar praktikave më normale sociale të shumë vendeve. Paralelisht me këtë ankesë, ndërtuesit kundërshtojnë edhe taksën e vendosur për apartamentet e pashitura. Për ne ai është si për tregtarët, një televizor në magazin, një frigorifer në magazin, një lavatrice në magazin, ne e kemi qitë përshitur, ai nuk mund të taksohet si pronë. Ai duhet të deklarohet me ne si mall i gatshëm përshitje. Kjo duhet parë, sepse kjo rëndon të mërsi shumë shoqërit nërtuse, sidomos ato që ka një numër të madhë apartamentesh ose njësish të pashitura. Këto qëndrime bizneset i bën gjatë një takimi me Ministrin e Financave, ku prezentuan disa ndryshime ligjore lidhur me paketën e re fiskale që pritet të miratohet. Ministri u kërkoi bizneseve që të bëjnë çdo propozim të mundshëm që i shërben për mirësimin të klimës ekonomike. Unë do dëshiroja që të merrnim sa më shumë opinione, ide përtej kësaj që ne kemi materializuar në këto ndryshimet e para të qershor korikut. Do të na shërbejnë qoftë për këtë paket, qoftë për paketën tjetër që do të kemi gjatë vjeshtës, pra japim konsultimet që tani, jo vetëm për këtë paket, por edhe për paketën e vjeshtës. Disa nga sektorët që pritet të përfitojnë lehtësira fiskale janë turizmi, agroturizmi, bujqësia e të tjerë.